König Schock, Mister of the Gamecast TV, unë jo meci, sot pëllim gëta 5, jena këtu director mode. Qëre këto, po shkojmë njera t'i këqyrim që të kafsh krejqa jena kon, që i kina lujt ato halucinacione, hen qëre ku jena pulli jena kon, sor, rabbit, leper, kë, të shkojmë qëre qëfar qeni jena, Rottweiler, këtë po nejse s'na vynë qëto njere, aktors qëjmë që ka tjetër, a do në mu bo far femne, opa, a dhe qërim, po dalim pak me qëtë femen, opa, qëfa, o, o, qëre, ej, ku jena kështu, ej, unë jëmë femën e ma e mira qëtu në qyteta që shtar sa e bona një tush e jap ma bo një gjiro zemër bo ma i gjiro shpirt a i ki primeja? Ma si ki primeja ti? Këta gangstera nuk më pelqen gangstera du njerëzit me shkoll njerëzit me shkoll nga i pa hadet ta bojmë një vjedhje qëtu qeme qëtë qik ohoho qëfar femën e i Qyri ma din që kjo femën me gra kjeri Ajtash Jepi Ajde po shkojmë first Opa, pas ka këtu Se në diktator mod Po graj ka kjerin Ves që një qëfar të gromit po bën që Aaaa Sko ka diqka për kjer po Po pështoj ka bol mir Po im qëtu Tju hi pak qëtu në me ej Ku jeni ej? A? A pju pelqej, a? A? A pma e pak që të kofen ej? Qëqë? Po dojmë mure me femen? Qëqë tre? Moni bre? Moni bre? Po une femen ma ngup! Ej, une femen ma ngup! Ku shkoj treti? Ku shkoj treti? Ati ko zemër, ati ko ta fusë një plumë fëtyres Mësëmik, o loqë Mësëmik bre Mësëmik, se kom qef ta fut një plumë fëtyres në tru Kom qef Ej, shpirë tate mi, që shpo mërin kalashi Që shpo mërin kalashi që policia Policia dur nalt Hajde policia E eliminum Edhe tjetrin Qashtu Kush ka i gronë kjerit mërlo Shkoj kjeri, ka jeni halo polic? Ha dhe polic tjetri bravo Ta shpemarim shpjesire ku m'ka kap një plumë bëdhe M'ka kap një plumë bëdhe Groj shpejt Shkele qët polic Shkele Bravo policia mësëm njek njësun njëm veç një femen e ndershme Me tonat mira A Qëre që shkom vjedh kjerin e policis Am, ma kanë bo bëthë në gjak Oh, what the fuck, e kini po qëtë salt, e Mytëm një, e Mytëm një, marim dikon tjetër Ah A do një me në luftu me një femen, a Me një femen do një me luftu, a Ku, krejti shkapja Qu, aaa, e mytën femen E mytën Qe ku jena Si policej Zdi sa erë më ka shkru dikush koment Ja harova emnin Bonu polic Unë video në gëtaj Bonu polic Bonu polic Bonu polic Bonu polic Bonu polic Hajt bona Mr. Officer Mr. Officer Officer Altia ti kena ku i kena të shkerin Rendi duhet mu mbajt në qytet Duhet qëri gangsterat Qëri gangsterat Qëqë shuj shuj Qeni të bo këtu Qa po pini ashtu Ha? Qa që për ullë kryta? Ta fusë ëtë në kaotë ëtë A e din ti ku shë polici qyteti qëtu? A e din? Që ti qiko kur gjoski po, kur gjoski një ëtë asë A dhe ikim pashu qëtu Polici tu ikpi policis Qëra polici qëfar hojni? Që tash kure vjedh kerin? Qëfar keri vjetër? Ha dhe vjedhë që t'kerë qa ashtu? Ik tash, jepi Po ikim qështu që
Ej, a po vjen qëtu me policin? A po... Vjen qëtu me policin? Qa, qa, kom qitë, qëra kjo e trasha? Qa ashtu, tri vrasi, që e trasha? E, dikush ko kanë qatë kombi? Dikush ko ka që policia erë me njere, po dojmë në zonë po jo aq, jo ashtu që shpo mendoni, jo. Nëse na vrojnë s'ka derë të marim na i një, na i rol tjetër, edhe na pëlqen që policia që ka të bune për qytet e i. Po që kjo është policia e sodit, që kjo është me kalash, adhe që shtu qaj po më shefim. Policë kundër policia, që e ku po gjune i. Policia kundër policisë e i. Po që kjo është luft, ma e madhe në qytet. E, cë, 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 në përtrat. Bravo. Që ka me vjedhë këtu? Ka me vrana i send. Lëshoni policin. Ta heki që të kalash se nga i ma shpejt. Hajde tash. Ndo këtë ju ikim policis, që një e trash këtu po hana kulore. A ja po pinë cigare. Hej, po pinë cigare a? Apo ta konda? Apo ta konda cigaren? Apo ta konda cigaren? Që e mere pije, mos e pif shkur njetë tonë dhe mo. Mos e pif shqo, policia në ty në qosh, një polic, shkoj që polici... Ade, edhe një, i eliminu më krej qërën nga zë e paska... Ndalu ej! E paska pas në gaz komen kur e vrava, hajde pa ka dole qëtu lëshoja gjagji polici qëtu shpejt e shpejt. Kuku, tash jena kompletu me kere me krejt jena kompletu tash. Oho, ikni ej, me kere po... Që tu mjeke, unë jëm detektivi maj mirë në qytet. Qka boj, boj vet. Edhe... Sma ndin për kërkon heq, qëre policia mundën me mje, krejt mundën me bo qka dojnë, po nas do na mu dërzu. Shpejt e vrajte një. Gjuj, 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 e plagosem tjetërin, po duhet me shkel shpejt, që ashtu, e shkelem edhe po ikim shok me juve, po ikim bashk, ju në që krejt polic, direktor mod me na njek. Jo, ikni, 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 qëre unë isia special u që po, o, për pak me dojnë në rrugë tjetër, hadde, hadde, del, del, bravo, po që kjo është, i shola zbojnë farëndeshje, të kalojmë në tonë shpejt, hypim që tu qa, bon me hyp në elë, o, zbon e përfundum, që tu dana me përfundum me këtë polic, shok, që tu do të mu bo lufta kryesore, o, më shkeli kiri, what the, Qu, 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 qu. Qu shpejt, qu shpejt, qu shpejt. Merë kjeri, merë kjeri, merë kjeri. Kroj, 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 kroj. Po që kjo është qëre, policia, tonë këta policë nuk mundë një policë me ndalë. Po s'ka dërtë. Po na pëlqen, po na pëlqen. Që shfarë këcimi u! Kumë bete me, të dasht me... Shkoj polici, shkoj. Unë jëm gangsteri, ma i madhe në qytet, që kuj kom birat pi plumove, qërën qëfare, cëllo, okej. Qërën, që ka, ka pjarë me kurzio, qërën se i ka dalë shumë gama shpejt, tash, kom ju masakru, tonëve, edhe që jëm i vjetër, nuk të thot, që s'muj me cilë, du të me cilë, ka pështove ti, ka, Dove ti ka dy rej e, s'ko dërë që i kom 86 jet, ka dyve ju rej, i këti atje, prit nalëna që të shpejt, ta presë, ha? Arë, po dhe zni, flok që tu a doni me kol qytetin, a unë jëm që e ka kol qytetin, e kom kol 14 jet, do të koli alo. Mos mu mundoni ju mu përzin za no temin su me dosh dhe që këthena edhe e markerin e policisa, vroj polic, po që kjo është gangsteri, 14 vjetë jëm kon gangster. Ju tash, po doni me ma marë gangsteri lakin,
Këshirim sa po qëndron plaki me këpuca. Qështu që pe marim edhe pet kjerën e policis. Sa i shpejt që kjo plaki. Ha? Hajde. Të këthejmë. Na do në luft me polic. Se unë jëmë gangster, ku jeni? Unë jëmë gangster. Unë e bëj shtu luft. Unë. Unë e bëj këtu luft. Tjetri. Tjetri. A ko mu polic? Mu mu ka gërdit jeta. Edhe nëse më vroni mu s'manin. Apo kuptoni? Së një kom 86 vjet. 80 motherfucking 6 vjet. S'mandin mu. Nuk manin. Nuk manin. Jo, edhe që mu kanë që përthuj gumat së është kjeri jem. Po dalim që të që desim si... Oh, më korezim pas ka kop. You motherfucking... Ku jeni? Ku jeni? Ku jeni? A do të më afrohet fundi jo para se me vroj edhe i polic. Jo para se me vroj edhe i polic. Jo para se me vroj tjetrin. Kalashi. Kalashi po na vyn. Kalashi tjetrin. Qashtu, ato një me mvra, ak që nëma një veç gjakin shpin dhe i, shumë jo mi duru shumë, a? O, unë jo më shumë jo mi trash, kom hongër pasull, jo më dhe i, në breg, full kom mut, a? Qare, qare qare jam, veç tja fusim një por dhe shtu, qashtu. Qashtu, ej, ajdin se unë e më por dhamani, ndikove qëta. A? A pëndin? A? A? A pëndin? Ej, por dhamani këtu. Ty e mi ta fut një por dhë. Qëtu në qash? Tash! Po, shkojmë të ti, eja do një por dhë. Mere një por dhë, pije një pak por dhë, mos pini cik... O, po do një me mre, ju po do një mre me por dhamanin. Ka dole veç ta ma... Oho! Bravo, më ndimoj që kjo e... Bravo, ej, këto na, më fajmë dhe që më kjo ndimu, mera dhe ti një box. Qa, shtu edhe njo, kë... Qe veç ta fruna që tu qe shpejt ta fusti poru... Oooo, që kjo është... Unë jo më pordhamoni, ha ha... Pordhamoni ma i mirin në qytet. Ku pushkojmë tash? Ku pushkojmë tash? Ku pushkojmë... I qka ka puna këtina o... Zombia, qka kjo? Pse po e qështu që ka dole? Pse më rëshok, pa edhin se ti shkurtaj unë mundimet. Së mundon më kërgjoj eq. Por dhe mani këtu. A, dhe shkojmë. Hej! Një kërë po më vynë bre. Ndallu ti me gjip. Kuku qëfar të shkelmi. Pse më shkele. Por dhe manin. Pije njo, hej! Bravo. Ec po shkojmë tash. Po, shkojmë shpejt. Qakiri, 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 mere, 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 mere. Që tre vetë në kere e, që tre vetë. Iken, iken. E, kini haru diqka. Aaaa, e kini pi pordhen. Bravo, qashtu që. Me pordhamonin gjithë kanë qytet. Që kjo është ajo që lypet. Shok, edhe me pordhamonin pe. Përfundojmë video në sodit. Qashtu që. Shok ma mërmendja se që kjo është një prej videove shumë interesante, që Pordhamoni është shumë shofer, asë nuk e ka prek kjerin deri që tash që ku pohin gjithka, mosu tutni nuk e prek Pordhamoni kjerin, ku qëfar shoferi tu koka? Wow, qëfar shoferi Pordhamoni, a ta shkerim qëta ja, gjina, në lështu, për pak e aututa, pjeni forda, O, për ondra e pordhamonit. Keret e policis. Ajde, po shkojmë tash. Një kert policis. Një kert që të të parin. Që të të parin. Pam! Po që kjo është ajo. Që ashtu pordhaman. Dheze, bravo. Ho. Qarë sirenave, e vjedhem kjerin, as nuk në ka ni. Pjeni pordhën të semaforat. Po që kjo është, hale po shkoj. Tjetër ka.
Edhe po hypim që tje kodra drejt edhe po këqyrim njerë qytetin edhe po përshëndetim me video në sodet por dhamani të grah kjerë policis nëse mundem me hyp kodra është puna mirë po nëse s'mundem përshëndetim qështu që rruga është qëtona por dhamani po shkon drejt e nelte drejt qashtu po ky nuk vet as kur gjo qërej. Ky është shofer. Por dhamoni e ka një të mirë, kur nuk e kthen fytyrën ka qyteti, po e kthen bëthen edhe për shëndetit. Shok, ma merr mendja se ju ka pëlqy, mos harroni me bo share, mos harroni me bo like, mos harroni me komentu, mos harroni me bo subscribe. U drill krejtej, u drill që më drillet krejt. Ku shok, shijem video në ardhshme.